Akti më teshëm i agresionit rus kundër Ukrainës do të pasohet nga forcimi i kraut lindor të NATO-s. Kështu u shpreh zëvendës presidenti amerikan Kamala Harris në fjalën e saj gjatë konferencës së sigurisë në Mëni. Ajo paralajmëroi Moskën me pasojë të paprecedenta ekonomike. Mund ta them me siguri të plotë se nëse Rusia pushton më tej Ukrainën, Shtetet e Bashkuara dhe aleatët do të ndërmarrin masa të paprecedenta ekonomike. Por nuk do të ndalemi me kaq. Ne do të fuqizojmë më tej aleatët në kaun lindor. Kemi dërguar një sër trupa shtesë dhe të tjera janë në gatishmëri. Ato do të mbrojnë çdo centimetër të NATO-s. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg përsëriti thirrjen që Rusia të tërheqë menjëherë trupat nga kufiri me Ukrainën dhe të punojë për një zgjidhje të paqësore të konfliktit. Ai tha se nuk po shohim sinjale të tërheqjes së trupave, madje po vjet re e kundërta. Nëse Moska do më pak NATO në kufi, atëherë do të ketë më shumë, ishin fjalët e Stoltenberg. Nuk e dim se çfarë do të ndodhë, por rreziku i konfliktit është real. Aleatët e NATO-s vazhdojnë përpjekjet diplomatike për të gjetur një zgjidhje politike. Por pavarësisht pretendimeve të Moskës, ne nuk kemi marrë sinjale të tërheqjes, madje grumbullimi i trupave sa vjen e shtohet. Sa kaq, presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, gjatë panelit në Mëni, tha se Rusia rrezikon që të humbë prosperitetin nëse pushton Ukrainën, duke u zotuar se do të ketë një pako të sankcioneve ekonomike dhe financiare dhe Moskës në rast të ndonjë agresioni. Bota po shef me mosbesim, teksa përballemi me grumbullimin më të madh të trupave në tokën europiane që prej luftës së ftohtë. Ngjarjet e këtyre ditëve mund të reformosojnë të gjithë rendin ndërkombëtar. Kancelari Gjerman Olaf Scholz tha se pushtimi Ukrainës do të ishte një gabim i madh, por në një përpjekje për t'i dhënë garanci Moskës, ai tha se antarësimi i Ukrainës në NATO nuk është në renditje dhe nuk do të ndodhë në të ardhmen e afërt.